Përshëndetje njerëz dhe mirë se erdhët në një vlog mas këtu te kanali im. Jam humbur, e di që jam humbur, nuk do flas më tepër për këtë temë. Më të shumtit na ju më keni komentuar dhe më keni thënë që je martuar, pse je ku ke vajtur dhe. Ndodhem në Kipro njerëz, këtu unë studioj, nuk jam martuar dhe nuk dua të martohem. Largë, tu t'je martesa. Dhe po, doja të ju thosha që unë studioj këtu, prandaj dhe jam humbur, nuk bëj më video, është pak më vështirë, ju kësha thënë dhe në video më përpara që lënda që unë studioj është më e vështirë, dhe nuk kam shumë gjëra për të treguar tek ju, kështu që edhe video nuk e di sa herë në ditë do kemi, por thash të vazhdoj vlogmas, dhe pastaj do shkojmë si do shkoj. Unë tani do shkoj për një kafe. Është shtun, data 2 vjetor. Do shkojmë për një kafe tek qendra këtu. Besoj në qendër që do shkojmë për kafe. Dhe do ikë të thras Dimitrin që një shoku ri poshtë tekati i parë, unë i tekati i dytë, tekati i tretë ri edhe një akoma shoqi që ajo ka ikur. Do shkojmë tek Dimitri të thras Dimitrin dhe pastaj do shkojmë tek Katja, sepse Katja do na marrë me makinë. Katja ka marrë makinë këtu në Kipro dhe do shkojmë me makinë. Dhe ja ku është Dimitri. Dimitri pezja. Bravo. Dhe tani do shkojmë tek Katja. Dhe Katja erë shumë afër. Ne rrim këtu tek i pallati. Katja ri mbrapa këtit pallatit. Me sa shoni. Ne. Dimitri se që anë zjerë fotografi, nuk e kuptoj. Në zjerë qaj qënë të bukur. Dimitri, e lëdo. Më dhe një më se gang. I foni mu, i them që zëri ime, ka është bërë skandal. Patatës u stohëm dhe më taksin. Patatës u stohëm. Ej, ne, apla Milaj. Oh. I të gjimi, po jem të ti. E vite. E anë i kësa e mu. Që këtu, palati Katjes, është shumë i quditëshëm. Shifën i saj madhe, është kontë, për së kontë. Po këtu ka një diqanë që është mbilur tani. Dhe këte ishë asensori. Që të gjesh asensorin, duhet të futesh në gjithë këto këshu rrugica. Dhe kam erdhur këtu te Katja, dhe shpjeg Katja, dhe shikoni që ka Katja. Ka këshu, që biçklet, dhe unë bëj biçklet, jam ullur këtu. Ja të shifni të një. Shifni, ka biçklet! Shkojmë për kafeja dhe Katja pëzja. Tani do ikim të mari sisin nga shpia e sajt. Dhe të shkojmë për kafe. Ora është 4 e ca. Dhe ne akoma nuk kemi vajt për kafe. Dhe të në bërë në t'le. Shkojmë të parkingu. Gjdo palat këtu ka parking të din. Pujnë të aftë kiri dhe të skatjo. Kush makina e Katjes? Tararan! Tararan, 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 tararan! Me dhe koso, me që është të hitona, të re pole, me që është të hitona, të re pole. Ne tani parkuam, parkoj Katja makinën e sajtë, dhe më në fund nuk do shkojmë atje ku ishim për të shkuar, do shkojmë në një vend tjetër, do me thënë në një qëtë këtu Engomi. Si që ju thash, në do shkojmë në një tjetër vend dhe qëtë Engomi, është pak më largë, atje ka dhe më shumë këshu promotion tonë, është më mirë, është më këshu bukur atmosfera atje, dhe këshu që do shkojmë tani atje. Këtë e parkua makinën këtu të gëvëndi dhe këtu makinat i lënë e parking, do me thënë që paguan.
Dhe të ndrojmë vënd. Do shkojmë atje tani. Ja dhe Marsisi, Dimitri dhe Katja. Sa e lumtur që dola. Nuk e imagjinoni sa lumtur që jam që kam dalë. Sepse ju thash, kam për të shkuar për kafe. Nuk më bëjmë në fare, vetëm ku më duket që atëherë kur kishte ardhur mami këtu. Që atëherë kam që shkoj që s'kam shkuar për kafe. Bëm pak këto tani. Dhe këtu, shkojmë. Këtu do vim për kafe. Nuk e di po dëgjojm shumë. Erdhëm tek shtëpia ime dhe tani po gatuajm. Një problem. Një problem me po shlegit ato. De la ve, otom Erta. Gjatë që ku na të gjatë ato. Tani dëgjojm. Është ajo e Apple-it. Edhe që është pun GPS-i që të gjej, nuk e di çfarë diçka është ajo. Dhe tani i nxjerr shoqes time që ka një në makinë. Edhe ajo vajti pa, dhe s'ka asë gjithë në makinë. Dhe i del gjithmonë që së kushe ka, së kushe shikon ku vete me makinën. Ka do të më pagas, këtë, i marakia. Ishte që Ertagu është i Marisisit, dhe Marisisit nuk i del telefonin e saj që e ka, dhe me thënë ku ka... Vëndjen. Dhe del tek telefoni ime, te telefoni Dimitrit dhe te telefoni i Katjes. Tek ajo nuk del. Kështu që po i vollën çantën, e dim ne ku ndodhet çanta dhe jo ajo. Kishte problemi. Këto janë problemet tona. No problemi. No problemi. Moro vode për kopëria. Njerëz, tani jemi ulur për të ngrënë dhe un jam ulur tek karikja ime. Përkësh. Dhe po hajm. Ora ka vatur diku tek ora 10. Dhe ne tani po hajm. Që në ora që kemi erdhur në orën 6, nuk duke se erdhëm 6 e gjithë më erdhëm këtej. Diçka e tillë. Që atëre, ne gëtuajm. Edhe që gëtuajm makarona, sepse nuk është shumë e shpejt fura ime mua këtu dhe vonë shumë që të bëgjë. Dhe shoqëria iku, si që pa që ju tërgove që u bë gatimi dhe. Dhe tani ma ungelen që të laj tëra pjedat që janë këtuja, të bëjmë gati, të bëjmë skin care-in tim, të bëjmë dhe unë gati sepse do dalim me vajzat, dhe me Dimitrin si që patë. Dimitri, outfit of the day Dimitri, Tommy Hilfiger Dimitri, unë Zara, kjo nuk e di nga është, nga një diqan, dhe kjo Shane. Jo, kjo nuk është Zara, kjo është Bershka, më falni, kjo është Bershka. Arritëm të banesa e Katjës, shumë vejmë në, ja, unë dhe kiqëri mafër, dhe vejmë gjejmë Katjën. Katja! Mi fanazis! Katja! Δεν έχει αλλάξει! Δεν έχω αλλάξει! Μα πρέπει να μ' αφού!
любим.